Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës muzikëdashës të Radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësojmë troparin e odës së tretë nga zbritësorit e së dielës së Pentekostis, lidhjen e çliroi të Beronjës pa foshnjë, në tingull të katërt legjetos. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le ta dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Lidhjen e çliroi të Beronjës pa foshnjë, faljen e pjellores me fëmijë shumë, e pushoi një herë profete Shana, me të faluna, me frym të dërmuar, te fuqi madhi dhe Perëndi i dijeve. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së katërt nga spritësoret e së dielës së Pentekostis, mbret i mbretërve, në tingull të katërt legjetos. Tematika e himnit është përzgjedhur nga himnografët e kishës që të psalet gjatë periudhës së Pentekostis, pra periudhës së 50 dhjetorës. Ngjarja e rëshajeve është shenja e plotësisë në botën e sotme. Ajo që ndodhi atë ditë, pra zbulimi i Zotit të pakrijuar në Trini, u plotësua dhe u përmbush për të ndihmuar njeriu e krijuar. Ky zbulim hyjnor filloi me shfaqjen e atit në dhjatën e vjetër, vazhdoi me zbulimin e birit në dhjatën e re dhe përfundoi me zbulimin e shpirtit shenjt në ditën e Pentekostis. Atëherë, apostujt arritën pikën e përsosur të njohjes njerëzore për Perëndin. Ata e njohën shpirtin e shenjt, jo vetëm nga veprimet e tij, por si një person i vërtet, si hipostaz e veçantë e Perëndis, dhe në të njëjtën kohë i njëqënshëm me atin dhe me birin, pra dhe një tjetër ngushëllimtar që të mbetet bashkë me ju për jetë. Ata u udhëhoqën nga shpirti shenjt në çdo të vërtetë siç kishte premtuar Krishti. Atë ditë patën përvojën e përsosur të zbulesës së Zotit në Trini. Kjo e vërtetë e madhe, e shpalljes së Trinisë së shenjt në ditën e rëshajeve, shprehet në kishë me kremtimin e shpirtit të shenjt, që njihet dhe si festa e Trinisë së shenjt. Ngjarja e Pentekostis na jep mundësinë të arrim gjashmërin, i cili është qëllimi përfundimtar dhe më i lartë i ekzistencës sonë. Kështu, përfundon shërimi ynë shpirtëror, rilindja jonë. Me shpirtin e shenjt, çdo gjë bëhet e re te njeriu. Dhuratat që mori natyra njerëzore e Krishtit bëhen dhuratat tona dhe njeriu rilind plotësisht. Tropari sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve, që psalen melodikisht në gjinin hirmologjike të shpejt. Zbritësorit janë himnet të kishës së krishterë ortodokse që psalen gjatë shërbesës së mëngjesores. Priardhja e tyre vjen nga fakti se në kote vjetra, psaltët zbrisnin nga fronit e tyre dhe këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit, sot është zhdukur. Zbritësore janë hirmoset e kanoneve të festave zotërore dhe hyjlindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë, në fund të çdo ode, hirmosi psalet sërish si zbritësore.
Nëse nuk psalet të gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku, pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat përveç dy të fundit, oda e 8 e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9 e cila psalet pas madhërimeve të hyllinces. Zbritësoret ndajnë në dy loje përsa i përket melodisë. Në zbritësoret e shpejta, të quajtura irmologjike të shpejta, dhe në zbritësoret e ngadalta, të quajtura hirmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, i quajtur irmologjo, që në traditën e sotme muzikore përdorin zbritësoret e ngadalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studenti i tij Petro i Bizantit, të cilat më vonë u përpunuan nga Ioan Protopsalti. Para se të psalim pjesën që kemi përzgjedhur për sot, le të lexojmë tekstin e këtij himni. Mbret i mbretërve dhe biri vetëm lindur, fjale Perëndis prej Altit të panishëm, shpirtin e bashkëfuqishëm dhe të paftekshëm, u dërgove apostujve për lëqitjen, dhe ata këndonin, Zot, lavdimë ty. Le të dëgjojmë edhe njërë tekstin e himni që kemi përzgjedhur për sot nga fillimi deri në fund. Mbret i mbretërve dhe biri vetëm lindur, fjale Perëndis prej Altit të panishëm, shpirtin e bashkëfuqishëm dhe të paftekshëm, u dërgove apostujve për lëqitjen, dhe ata këndonin, Zot, lavdimë ty. Për para se të mësojmë pjesën e sot në muzikore, dhe të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kritereve kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ndjenja shpirtërore e gëzim qëndrimit e njohur në traditën e shkretëtirës si ndjenja e harmolipit. Dhe së katërti, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe spirituale që ato përcjellin. Pjesa që kemi përzgjedhur për sot është e kompozuar në tingullin e katërt legjitos. Le ta psalim. Mbret i mbretërve dhe biri vetëm lindur, fjale Perëndis prej Altit të panishëm, shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm, u dërgove apostujve për lëqitjen, dhe ata këndonin Zot lavdimë ty. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Mbret i mbretërve dhe biri vetëm lindur, fjale Perëndis prej Altit të panishëm, shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm, u dërgove apostujve për lëqitjen, dhe ata këndonin.
Zot lavdimati. Për ta mësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të fillojmë atë ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të nisim me frazën e parë. Mbret i mbretërve. Mbret i mbretërve. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Mbret i mbretërve. Fraza pasuese: dhe bir i vetëm lindur. Dhe bir i vetëm lindur. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dhe bir i vetëm lindur. Më pas kemi një frazë tjetër muzikore ku duhet kemi kujdes. Rokjen e parë, pra fjalë. Fjalë e Perëndis prej Atit të Panishëm. Fjalë e Perëndis prej Atit të Panishëm. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. Fjalë e Perëndis prej Atit të Panishëm. Fraza që do të pasoj është shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm. Shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë muzikore. Shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm. Në vazhdim kemi frazën tjetër, u dërgove apostujve për lëçitjen. U dërgove apostujve për lëçitjen. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë që do të pasoj. U dërgove apostujve për lëçitjen. Dhe më pas kemi frazën për mbyllëse të himnit ton, dhe ata këndonin Zot lavdi më ty. Dhe ata këndonin Zot lavdi më ty. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë përmbyllëse. Dhe ata këndonin Zot lavdi më ty. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Mbret i mbretërve dhe bir i vetëm lindur, fjalë e Perëndis prej Atit të Panishëm, shpirtin e bashkëfuqishëm të pavdekshëm, u dërgove apostujve për lëçitjen. Dhe ata këndonin Zot lavdi më ty. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju dëgjues muzikdashës të radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sadopak edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn ose himnet e mëparshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube tek profili Radio Ngjallja. Dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.